Përshëndetje nderuar televizionistë, jemi në fleshin informativ këtu në News 24, do t'ju njohim tani shkurtimisht me informacionet e fundit. Arrestohet ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj. Në pranga kanë rënë edhe bashkëpunëtorët e tij, të cilët akuzohen nga SPAK se abuzuan me fondet e ndihmave të BE-s për Shqipërinë. Një nga të arrestuarit së bashku me Ilir Beqaj është dhe krau i djathtë i tij në Agjencinë e Menaxhimit të Ndihmave sa SPAK, Ermal Kurtulaj. Emisioni në Shënjestër në News 24 ka zbardhur në janar të këtij viti. Dosjen e timore të prokurorisë së posaçme. SPA ka vërtetuar se Kurtulaj ka shkelur ligjin në dy momente. Me debatet forta dhe ofendime është shoqëruar seanca plenare e kuvendit, debati ka nisur fillimisht me skreut grupit të PD-s Gazmend Bardhi dhe deputetit socialist Arion Braçe për kërkesën e opozitës për interpelancë me kryeministrin Rama, në lidhje me emërimin e ish-agjentit rumun Florian Koldea si këshilltar i kreut të qeverisë. Një tjetër përplasje u zhvillua mes deputetit Noka dhe kryetares së kuvendit. Gjatë interpelancës në kuvend për skandalin e spitalit onkologjik, ministri Agoçi i Ush shpreh se opozita po e përdor ngjarjen politikisht. I menjëhershëm ka qenë reagimi i deputetes demokrate Jurida Tabaku, e cila u shpreh se përfaqësuesit e qeverisë kanë frikë nga SPAK. Kryekomisioneri Ilirian Celibashi vendosi shtyrjen e shqyrtimit dhe më pas vendimit për mandatin e Fredi Belerit si kryetar i zgjedhur i bashkisë Himar. Vendimi u mor pas kërkesës së avokates së Belerit, sipas së cilës klienti i saj ka drejt të thotë fjalët e tij para KQZ-s. Gjykata e posaçme ka caktuar një tjetër mas sigurie ndaj ish-kryetarit të bashkisë së Himarës, Jorgo Goro. Vendimi është marrë me kërkesë të SPAK, ndërsa Goro dyshohet se ka konsumuar veprën e shpërdorimit të detyrës. Sipas SPAK, Goro në cilësinë e kryetarit të bashkisë së Himarës ka dyshime të arsyeshme se në kundërshtim me ligjin, i ka kaluar në pronësi 14.000 metra katror tokë familjes Arçile Bollanos, kryetari komanduar i bashkisë së Himarës. Reforma zgjedhore ka përplasur majorancën dhe opozitën. Molla e Sherrit është kërkesa e opozitës për kthimin e koalicioneve zgjedhore, por socialistët e kanë hedhur kategorikisht poshtë. Popullsia në moshë pune në Shqipëri ka pësuar një rënje të ndjeshme nga viti 2011 deri në vitin 2023. Sipas censit, grup moshat e reja, veçanërisht ato 15 deri në 19 dhe 20 deri në 24 vjeç, kanë përjetuar tkurjet më të mëdha, ndërsa grup moshat afër pensionit janë rritur ndjeshëm. Dy zjarre masive përfshin kodrat e Rivierës së Jugut pas ditën e sejntes. Fillimisht u përfshin nga zjarri kodrat në lagjen Kondraq në Dhërmiku, sipërfaqe të tëra me drur frutor dhe ullishte u shkrumbuan. Sipas informacioneve nga policia, shkak për rënien e zjarrit u bë një shkëndijë elektrike prej shkëputjes së linjës së tensionit të lartë në këtë lagje. Gjithashtu edhe kodrat e Llogaras u përfshin nga flakët, duke u djegur sipërfaqe të tëra me bimësi të ndryshme dhe shkurre. Vajza e ish-presidentit amerikan Donald Trump, Ivanka Trump, ka folur gjatë një interviste në SBA rreth projektit të bashkëshortit të saj në ishullin e Sazanit. Ivanka Trump ka theksuar se për këtë rezort luksos do të punojnë arkitektët më të mirë dhe markat më të mira. Ajo shtoi se rezorti do të përbëhet më shumë me xham dhe se do të respektohet topografia. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden ka reaguar pas spekulimeve se mund të heqë dorë nga gara presidenciale, teksa është kritikuar për performancën e dobët në debatin me Donald Trump një javë më parë. Biden theksoi se do të qëndrojë në garë dhe se askush nuk po përpiqet ta nxjerrë atë jashtë saj. Laboristët kanë shënuar fitore të thellë në zgjedhjet kombëtare që u mbajtën tenten në Britani, duke rrezuar kështu konservatorët pas 14 vitesh në pushtet. Kreu i laboristëve Keir Starmer do të jetë kryeministri i ri i vendit. Partia Laboriste ka mundur të sigurojë 400 vende në parlament nga 650, ndërsa konservatorët kanë siguruar 108. Në fjalimin e parë pas fitores, Starmer është shprehur se ndryshimi nis tani, ndërsa kryeministri britanik Rishi Sunak ka pranuar humbjen dhe ka uruar Keir Starmer për fitoren e qartë. Kryeministri francez Gabriel Attal u ka bërë thirrje votuesve që të bllokojnë partinë tubimi kombëtar të Marine Le Pen dhe Jordan Bardella që të mos fitojë zgjedhjet e përgjithshme të së dielës. Rreth 218 kandidat nga Alianca e Kraut të Majt ose nga Bloku Qendror tërhoqën emrat e tyre përpara afatit të fundit të së martës në mbrëmje për t'i dhënë rivalëve politik një shans më të madh për të mposhtur tubimin kombëtar. Ky është fleshi informativ, do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare.